da gjen zero nga kurrë të tyres ova, kurrë të punës. Kurrë të punës ikën nga shtëpia për punuar. Tash. Ia vetë taksa shteti. Taksa dhe pa mund një shteti për shkon deri në punë. Gjuzat gjatë. Vrimë një fasë, nuk jemi lëkë, jemi... Si qëni? Unë qëmë krenar beta. Si ndodhi në gjarja? Në gjarja ndodhi që ditë për ditë zhjemi me taksishit pirati. Unë borja dhe bagaj makines, ky person punon taksi pirata ty e vjen me gjithë gjallën e ti dhe më godasin në bagaj brëndat makines. Nuk e di me se më kam goditur, së mora e vesh gjë, më ojgjë dhe këpucën, më thyo dhe syset, erdi policia në burë spital. Sa veta ishin? Po, dy veta pa shumë. E futën njerëz e tjerë që ndanë, tjerë pasa nuk e di që ishin tjerët. Këta janë taksi, aty punon një... Ky person punon taksi, pirat, ka kohë që punon aty, edhe na shanë gjithmonë, na shantazhon, na kërcënon. Na merë dhe pasagjerët. Ju thonë që taksi pirata? Po, taksi pirata, po. Vjen policia, ikim, vim prap, ikim 5 minuta, vim prap, këtë punë kanë. Keni pasur konflikt jak tjetër me këtë person? Kam patë pesë konflikt dhe shu, do më dhëmë, që pasagjerë vim vetë e taksia, se jo se ka dhe vajza për shumë, gjëru kikim me ata, u them që zonja dhe ku është taksia, ikim, vim me taksi, po ka dhe tjetër që ikën, a i merë më lirë për shumë, a rinë afro makinës aty të gjojmë që bim pazar neve, a i marrin më pak, më lirë. Ne themi 3.000, ata thonë hajtë 2.000, na e marrë në makina. Kërë të të shëtë, kjo është shteti, kërë? Kjo është shteti që nuk e... Vore, ato 5 zira. Vore,